Jani Riza, emblematiku i roleve të forta, nga Leonard Veizi. E kush nuk i mban mend personazhet e interpretuara prej tij? Në tërësinë e roleve që ka lënë në pelikulë, ai ka interpretuar burra të ashpër, me mustaqe, mjekër të zezë që dinin ta luanin mirë koburen, por mund të merrnin shpirtin dhe me armë të tjera rrethanore. Mas lëmbyliku, fiu, jeni vetëm ju të mbyllt. Ai është frikacak. Mirë ge, po pati frikë, ka dhe kobure. Mjafton të kujtosh batutat e spikatura dhe e kupton më njëherë për kë bëhet fjalë. Po që nga tua fo derbardh. Mos u friksoze, asgjë zot ndodh. Shko e merr një paketë cigare të shaqeta ime. Bëhet fjalë për aktorin e njohur kurçar Jani Riza. Dhe roli i tij i parë në kinema do të ishte ai i Dalip Kamberit në filmin Fitet e para. Por spikati në rolin e Shabanit tek filmi Streha e Re. A di që më pëlqen mua bëti me ju? Po njerëz me shkollë bre. Ka shumë mësoj njeriu. Do vras një ditë nja 2-3 lepuj e do t'ja shtrojmë. Tym ta dal. Por të shkëlqente me rolin e Xezos tek filmi Përballimi, që shiste grur në tregun e zi dhe shkombente mall me mall në rastet veçanta. E pa i që s'ja ka bërë shkrap fare me detyrimet, ti vërgishtin kokus vlezër. Të gjithë piqemi me dhjamin ton. Si vjet jemi ca si keq se misrin, e do ngdisi bryma. Lëmsh kjo punë mëre djal. Nuk është lëmsh mëre shok jo. Por po na e bëjnë lëmsh kulakët dhe pasanikët që përhapin parrulla si kjo gjë thezotrote. Allahu na rojt, që e prishit sa bryma e prishi. Po në qoftë llaf pekulaku, unë se zëmë në gojë. I kam sa hanët e ndara me ta. Por po aq roli fort që të mbetet në kujtesë është ajo e lame kurrizit tek filmi Asgjë nuk harrohet. Ti e di vetë që në tetor të 43-shit kur erdhën në shtëpi me gjetë të smur. A më këshillove pastaj që ti që dorë nga balli? Ti më hapë syt. Ua kam thënë të gjithëve. E kam dhe në biografi, por që atë ditë ama bëra çmos për lëvizjen. Ja kështu është shokufane. Sikur të më lëshoje ti një vërtetim, asgjë më tepër. Vetëm aq sa më takon. Dy gisht kart. Jani kishte një trup të bëshëm, zë të ashpër e vështrim të thellë. Por kritika është shprehur se kishte edhe një vetëndier të thellë të rolit. Por edhe pse ti jepte përshtypjen e njeriu të rrept, e që nuk dinte të falte kollaj, miqtë e tij thonë se në jetën e përditshme ai ishte i butë miqësor. Në shkrimin e tij zyrtar thuhet se Jani Riza lindi në 17 janar të vitit 1941 në fshatin Bulgarest të rrethit të Korçës. Në vitin 1964 mbaroi shkollën e lartë Aleksandër Mojsiu për aktor dhe fillim më pas u emërua në teatrin Andon Zaku Çajupi të Korçës. Ka interpretuar në skenën e këtij teatri mbi 40 role, kryesore dhe të dyta, duke u bërë një nga aktorët më të spikatur të trupës. Por Jani Riza ishte një aktor mjaft i suksesshëm dhe në kinematografi. Në pelikulën e filmit me portretin e tij të rreshtuar sipas personazheve, kanë mbetur të paktën 15 role. Por një rol të këndshëm e gazmor ndoshta nga të rrallët larg natyrës së tij, ai interpretoi edhe në filmin Rrethimi i vogël. Ej, doktor i dhive, ku e ke mendjen? E pas ke humbur fare? Ikon pushu ti kryetar. Pa ajde këtu të të puth. S'kisha puthur ndonjë kryetar. Mos u gëzo birazer. Ta pi me dhimbje se po na ndahet edhe një shok. Prandaj rrajeni, shajeni. Asgjë mos i lini pa thënë. Se nga nesër gonja do të bëhet shoku akron. Po unë të blua jo i zi, të shtyp me makinë po e harrove shoqërinë e vjetër. Ndërkohë që një interpretim i arritur është ai i partizanit të çartur me te Jazo tek filmi Ata ishin 4. Ta marr djalli. Dhe gjitha kjo pse? Për një këngë. Këngë në kushtet luftarake. Detyra luftarake është atje në front. Prandaj un them që të gjithë të shkojmë atje në pozicion me shokët. Ndërsa tek filmi Mëngjes e Lufte, edhe pse do të luante një rol të vogël, si ishte Fort Breslenës, ku në dyshe me aktorin tjetër talentuar Minella Borova, luajnë rolet e oficerëve gjermanë që mbeten pa rroba duke u larë në liçen. Te gunat mbi tela ai do të luante rolin e një fshatari lab me gun mbi supe e me një hunë në dorë që shihte si armikun më të madh, jo ushtarët italian, por një projektor të fuqishëm që ndriçonte vendin ku kalonin luftëtarët shqiptar. Da i shkoj të vriste të parin atë. Ptu, ratë se mallkuar, ku të ka vajtur mendja? Da i vrave djem që të vraft rufeja. Lukat, ma more shpirtin. Por unë do të shuaj me gjithë shke. Por krye roli i ti, do të ishte aji i Bunat Saliut në filmin televiziv Agimet e Stinës së Madhe. Për këtë rol, thuhet se ishte figura tek e cila pati një mishërim aktorial të nivelit lartë. Pikrisht ky rol i dha dhe medaljonin në festivalin e 5 të filmit shqiptar. As më thua si po të vëm punët, oropia po të merr. I kam dëgjuar të gjitha. Prit një ditë kur ata komunistët e tu të vënë dhe prangat. Latif Bora është një leck që nuk u duhet më. Përse luftove? Çfarë fitove? Latif Bora, të parin e vendit e bën Bunat Saliu. E di un ku të rreth çekani ty. Dhe ke hak. Ata të kanë hedhur poshtë. Jani Riza në të gjallë të tij ishte vlerësuar dhe me titullin artisti merituar, ndërsa pas vdekjes, lidhja e shkrimtarëve dhe artistëve të Korçës ka akorduar një çmim me emrin Jani Riza. Aktori i njohur ndroi jetë në 24 tetor 1988. Ishte një aksident automobilistik fatal. Dhe ai
ishte në moshën 47 vjeçare, por megjithse ka 35 vjet që është larguar nga jeta e qallëve. Batutat e roleve të interpretuara prej tij vazhdojnë të kujtohen. Urdhëroni një nga këto të hazërta të shokumit, se nëziri mban duhan për arinj.